Do shkojmë tani drejt për së drejti me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili është duke inspektuar kompleksin e pishinave të liçeni artificial. Kjo është pishina më e frekuentuar që ne kemi. Po sigurisht janë gjithë kalamajt. Kjo është pishina më e frekuentuar. Shumë mirë. Ne kemi vetëm një organizojmë vetëm kamp veror apo jo, nuk kemi. Patjetër, patjetër. Kemi një ekip i cili merret me organizimin e gjithë fëmijëve. Të organizojmë gjëra të ndryshme. Sa cell është kjo? Po do të thotë. Vazhdon me rritje, se vazhdon e ulët edhe këtu rritet. A dhe ka kartë në shërbim shumë shumë. Për te pjesës ekipit i cili merret me organizimin. Është sigurisht që ka dhe staf të vetin që duhet ashtu. Po po. U kënaqë ti? Aha, kam parë në televizor. Më ke parë në televizor, pa idhu një herë çofim si zhytesh. Bravo. Tani pa to olimpikën e kemi hap, atë të ata janë këto kurset e notit, si funksionon? Aty kemi ekipet e notit. Not për notarët kemi aplikuar çmim me 50% zbritje. Kush vjen? Vjen vetëm federata notit apo vjen edhe ekipet ndryshme? Domethën po si e bën e prenotojnë le themi me orë, pra e ka një skuadër, pastaj ka një skuadër. Pishina olimpike është pishina më e mirë që ne kemi. Po. Edhe më e pastër që ne kemi. Domethën gjithë profesorët që vinë këtu thotë që pishina olimpike që kemi ju nuk ka asnjë parametër dhe pishina që të shtunë të DLC e keni me prenotime apo sa përshim duhet keni më shumë fluks shumë dhe? Të shtunë të djelë ne kemi shumë të mikë në vinë këtu. Kemi shumë vizitor të ujë. Kemi ato pishinën që kemi për pishinë arinore, ajo për të të gjithë në fluks, edhe ne kemi shumë vizitor. Po këna që një uve? Po. Tani, krasimish me qërshorën. Në qërshorë vjetë, e kam vizitu 4.000 njerë. Këtë vit e kam vizitu 12.000 njerë. Lali, si e ti? Ha, ma si përshkën gjërat? Shumë, kjo është tani pishina rinore. Shumë, ati kemi live guard. Po, shumë, profesionist, jeni të certifikuar. Po, po, certifikuar, e kemi detyrim dhe gjërat. Shumë, mirë, sa vjeqit e? 19. Ku kemë pësu note? Unë kam pësu që 5 vjeqë. Që i vorë ke gjenë këshu? Shumë, shumë, mirë. Keni pas incidenta, jo? Pas në tre rast, po, të ishën të gacëm. Po, rastet vogle, përse, jo të rënda. Po, kryesisht nga to, që i bin kalaqave dhe... Bëni... Tu kemi dyle pensilore. Nga sinjalistika që është 2 metra, rritet të tëtsia. Në qëpë se këtu e kemi 1 metra, atë e bëhet 2 metra. Shumë shumë rëndësishme që të kemi vëmëndi, së mos ta që s'kanë eksperiencë, për shumë, që që ndodhë, vinë me gjithë grupin e shokëve, i ka pak ajo sedra dhe futen ndërkohë në thellësit dhe zdinë në atë, shumë që. Që do i kujdes. Kjo është pjesë arinore, le themi pjesë që ka më shumë argalisje dhe. Kjo është familjare. Familjare, okay. Arinoria ku është? Arinoria është poshtë. Dhe shohim ne. Do të thotë aty ka më shumë. Vlaçko, faleminderit, sukses. Po profesor, çfarë thon? Faleminderit. Si Lali? Si ke qenë? Si kaluat? Mirë. Çfarë moshë janë? Ekipi i të rritur dhe ekipi i të vegjël, këta janë mbi 15 vjeç dhe janë moshën 20 vjeç, kurse fëmijët këta janë nga 10 deri në 12-13 vjeç. Shumë mirë. Dominojnë çunat. Çunat janë gocat janë ato që dëgjojnë më shumë, gocat janë ato që janë më të bindur. Gjatë periudhës së muajit qershor ne kemi pas një rritje prej 350% të frekuentuesve të pishinave. Nga të gjitha kategorit e pishinave, ne funksionojmë këtu me 5 kategorit pishinash, duke përfshi nga mosha dhe në 3 vjeç, pastaj nga 3 dhe në 5 vjeç, kemi moshën mbi 5 vjeç, pastaj dhe pishinën rinore që funksionojme të vërtit. Gjithashtu është edhe pishina olimpike, që përgjithsisht frekuentohet nga notarët, të cilët bëjnë stërvitje këtu, edhe kampionati kombëtar i notit, që është me datë 15 bëhet këtu kjo pishinë. Jemi fokusuar kryesisht tek pastërtia e ujit dhe tek pastërtia e ambientit. E themi me shumë bindje që pastërtia e ujit është maksimale dhe është më e mirë në Tiranë. Super. Është më së sigurt. Super. Kemi gjatë ditës çdo 3 orë ne bëjmë kontrollin e cilësisë së ujit me instrumentat. Kemi një teknik i cili merret vetëm me këtë pjesë. Dhe i mbajmë parametrat brenda standardit. Jam vërtet entuziastë mbas 20 viteve që pishinat e Tiranës ishin lënë harres edhe një menaxhim i keq nga privati. Rikthimi në duart e shtetit dhe në duart e bashkisë ka transformuar situatën nga nata në ditë. Se ka qenë vërtet një terr i madh dhe një grop e madhe plerash dhe edhurinash, saqë të vinte turp të identifikoheshin me këtë ambient, ku në fakt shumica prej nesh ka kaluar fëmijërinë dhe ka mësuar notin dhe ka pasur ato kujtimet e viteve të para të jetës. Dhe më në fund për fëmijët edhe për trinë sot po rikthehet ajo
nostalgji, po me një cilësi të këtyre viteve, jo të viteve 90. Na edhe më vjen mirë që edhe për fëmijët ne kemi falës, për ata që janë në 4 vjeç, dhe kemi gëndërtuar vërtet një ambient familjar, një ambient të gjelbër, një ambient pastër. Pastërtia është primare, kështu që edhe ajo pagesë modeste që paguhet për pishinat, kryesisht shkon për higjienën, për klorinimin, për dezinfektimin. Pishinat e Tiranës janë një alternativë në zemër qytetit. Kështu që ne këtë vit kemi hapur pak më herët, në maj, do vazhdojmë gjithmonë t'i hapim në varësi të motit ose t'i mbajmë hapura deri në fund shtatorit dhe tetorit në prapë në varësi të motit. Kështu që ftesa për gjithë qytetarët është të vim tek pishinat publike. Pishinat publike janë një mënyrë se si ne demonstrojmë se menaxhimi publik ndonjëherë është edhe më mirë se sa privati. Dhe nga ana tjetër është vendi ideal për të organizuar kampet e verës, grupe të organizuara, ribashkime familjare, ribashkime të shokëve. Dua t'i garantojmë gjithë qytetarët që jo vetëm higjiena dhe pastërtia që janë primare, po dhe siguria e jetës. Sidomos kur ka grupe me të rinj, ndonjëherë presioni i të rinjve, hajde të futemi në pishina të tëlla kur dikush ndoshta nuk di not, ka gjithmonë garancinë e një lifeguardi, pra një roje të jetës, roje të ujit, i cili është gjithmonë pranë, edhe për çdo nevojë pastaj që ndonjëherë është e pashmangshme ku ke shumë fëmijë që luajnë, për në gërvishe të vogla, në temperaturë, kemi dhe mjekët në destinacion. Kështu që ftesa për gjithë qytetarët është pishinat janë ndoshta opsioni më ekonomik, opsioni më i pastër dhe garancia e bashkisë që mund të kalojmë një kohë cilësore familjare. Ndaj dhe ftesa për gjithë është e janë e frekuentoni pishinat, do të jemi këtu pjesën më të madhe të vitit, pra derisa të afrojnë shirat edhe dimri, dhe siç thash, është ndoshta alternativa më ekonomike dhe ideale sepse është në zemër qytetit. Nuk ke nevojë as futesh në trafik, as marrësh rrugët, as shpenzosh para ndoshta në vende të papërballueshme, siç është e pashmangshme ndonjëherë ku ke një vrull të madh turistik edhe vin edhe një valutë e huaj, ndonjëherë popullsia vendase ndihet inferiore, kurse ky opsion i pishinave sjell një lloj barazie, një lloj demokracie edhe gjatë verës, që sipas mundësive secili të ketë hapësirën e vet, ketë shansin e vet, të ketë një kohë fantastike për familje. Që uroj shumë sukses, që shihemi të gjithë te pishinat.